21 të pandehurit e akuzuar prej senatorin e Efirit do të përballen së shpejti me tokat e zeza të gjykatës së posaçme. Prokurori Dritan Prinçi ka dhënë fund KDTH-n hetimeve. Për këtë incinerator dhe u ka komunikuar akuzat të pandehurve. Mes tyre ish deputeti socialist Alçi Blako dhe ish ministri i Mjedisit Lefter Koka. Zyrtarët do të përballen me akuzat e shpërdorimit të detyrës, korrupsion, ndërsa paralelisht me çështjen penale ka nisur dhe hetimi pasuror. Rreth 2 javë më parë GJKO firmosi 11 urdhra arresti të reja. Për incineratorin e Efirit duke vendosur 10 masa sigurie arrest në burg dhe një arrest shtëpie. Për 5 prej tyre vendimi u ekzekutua ndërsa 5 të tjerë përfshirë dhe Klodian Zotun ndodhen jashtë territorit të vendit. Nga hetimet e SPAK rezultoi se janë pasqyruar shërbime që nuk janë kryer në vlerën e 4 milion eurove, vlerë e paguar nga autoriteti kontraktor dhe e përfituar përmes mashtrimit nga shoqëria koncesionare Integrated Technology. Nga hetimet e SPAK rezulton se Klodian Zoto me bashkëpunëtorët organizuan dhe vunë në funksionim skema mashtruese në lidhje me tatimin mbi vlerën e shtuar, me qëllim fitimin për llogarit të incineratorit që ka konsistuar në përfitimin e kreditimit të TVSH-s. Shoqëria ka realizuar blerje fiktive nga kompanitë e persona të përfshirë në vlerën totale prej 359.4 milion lek dhe dëmi i shkaktuar përmes TVSH-s në buxhetin e shtetit është rreth 60 milion lek. Në mesin e të arrestuarve është Darben Dervishaj, zëvendës presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, në cilësinë e mbikëqyrësit të punimeve të incineratorit të Fierit, i cili ka miratuar dhe më pas dorëzuar në institucione shtetërore raporte për punime fiktive të shoqërisë për shërbime që nuk janë kryer dhe pajisje që nuk janë realizuar sipas kontratës. Gjithashtu sipas SPAK, Arben Dervishaj ka marrë përfitime të parregullta nga Klodian Zoto, aksioner kryesor i incineratorit.